Ronaldo Sharka reagon për herë të parë pas konflikteve që ka pasur ditën e sotme me Luiz Ejllin dhe Kiara Titon. Ai ndër të tjerë ka reaguar në këtë status për çdo gjë nga ka nisur e gjithë sherri dhe ku ka përfunduar sot me zankën e të dyve. Madje është futur edhe Kiara Titon në mes. Dhe ky është reagimi im i parë dhe vetëm lidhur me ngjarjen e sotme. E para, para se ta nis, dua të sqaroj diçka që unë nuk kam sharr dhe ofenduar në asnjë moment Kiarën. Si individ apo si prezantuese, megjithëse mendimi im është mendimi im që Kiara nuk është prezantuese për formate të tilla. Kiara mund të jetë prezantuese shumë mirë për të tjera formate. Por ky është mendimi im dhe nuk kam pse ta fsheh, sepse ne nuk jetojmë në komunizëm. E dyta, nuk dua të merrem me muhabet e kalamajsh, edhe pse s'do të rija në fjalë për pak ditë bën 38 vjeç, por meqense Luizi tha hajde në Korçë merri ato 5000 euro, me vrapra. Doja të pyes pak Luize, mban mend arsyen dhe motivin kur unë futa për herë të dytë në Big Brother, për çfarë mi ke premtuar ato 5000 euro? A të bën të ndihesh pak keq kjo deklarata që ke bërë sot? A nuk ndihesh pak në faj për këtë Luiz? Por po të kujtoj unë pra, për humbjen e timati. Sa për punët e arritura me bëth, Luiz, më lejo të tregoj që kam arritur çdo gjë vetë, një djalë thjesht i ardhur nga fshati në Tiranë, duke trokitur der mu der, duke punuar në diell, në shi, në portale, në radio, në gazeta, në revista, në prapasken, në investigim, në moderim. E që ta dish më e djalë, me që do na lije dhe pa punë, nëse deri dje punoja më shumë për shef, sot arsye kryesore pse unë punoj, Luiz, është për të mbajtur timin më e cila është vetëm në mes të lushnjës. Me që të dishti më e djalë, kur unë futa në Big Brother, u futa me zero lek dhe pas gjë në jetën time për të ndryshuar jetën. Dhe kur dole nga Big Brotheri, më besoni, nuk kam pasur lek të haja as bukë. Për këtë mund të pyesni njerëzit që më kanë qëndruar afër ato ditë. Por për Luizin sot 5000 euro nuk janë asgjë, përderisa thotë hajde merrem me vrap në Korçë, sepse i ka dhe lek xhepje. Me që sot na quajtë edhe fans, Luiz, po unë të kam mbështetur fort, madje, shumë fort. Por çfarë tregove ti sot? Tregove që jemi mos me njoz, si që e ke treguar me shumë ish banor të tjerë të Big Brotherit, dhe po vazhdo në kërkon armiq imaginar dhe anti-heroj për të bërë hero, si që bërë dikur Big Brother. Por Big Brother e ka mbaruar me Luiz. Por zhgënjimi më i madh nuk është nga Luiz, besoni. Zhgënjimi më i madh sot ka qenë nga Kiara Tito, të cilën e kam dashur, respektuar dhe trajtuar si motër, e kam këshilluar pas kamerave, e kam mbrojtur shumë herë, madje edhe kur Kiara nuk ka pasur të drejtë, dhe Kiara sot në vend që të shuante këtë sherrin imagjinar të Luizit, doli publikisht dhe i hodhi benzinë zjarrit. Kiara nuk reagoi për atë çfarë unë thash, nëse do ishte kaq i indignuar, pra për moderimin e saj. Kiara nuk mbrojti moderimin, po bëri një postim, pasi e bëri dhe Luizi. Kiara mos harroje dashur se kur gjithë shqiptarët pothuajse kërkonin që ti të dilin nga Big Brotheri, sepse po i prishin lojën Luizit dhe të bullizonin online, të masakronin komente, unë kam dalë dhe të kam dojtu publikisht. Ti sot çfarë bëre dashur? E për ta mbyllur, më vjen keq Luiz Ejlli që nuk po e shijon famën dhe nuk po e merr të mirat që kjo gjë aty mund të sjellë dhe po të sjellë. Por kot nuk thon për ta njohur një njerëz, jepi pak as fare pushtet. Gjithë të mirat. Ky është reagimi im i parë dhe vetëm lidhur me ngjarjen e sotme. E para, para se ta nis, dua të sqaroj diçka që unë nuk kam sharr dhe ofenduar në asnjë moment Kiarën, si individ apo si prezantuese, megjithëse mendimi im është mendimi im që Kiara nuk është prezantuese për formate të tilla. Kiara mund të jetë prezantuese shumë mirë për të tjera formate. Por ky është mendimi im dhe nuk kam pse ta fsheh, sepse ne nuk jetojmë në komunizëm. E dyta, nuk dua të merrem me muhabet e kalamajsh, edhe pse s'do të rija në fjalë për pak ditë bën 38 vjeç, por meqense Luizi tha hajde në Korçë merri ato 5000 euro, me vrapra. Doja të pyes pak Luize, mban mend arsyen dhe motivin kur unë futa për herë të dytë në Big Brother, për çfarë mi ke premtuar ato 5000 euro? A të bën të ndihesh pak keq kjo deklarata që ke bërë sot? A nuk ndihesh pak në faj për këtë Luiz? Por po të kujtoj unë pra, për humbjen e timati.
Sa për punët e arritura me Bëth, Luiz, më lejo të tregoj që kam arritur çdo gjë vetë, një djalë thjesht i ardhur nga fshati në Tiranë, duke trokitur der mu der, duke punuar në diell, në shi, në portale, në radio, në gazeta, në revista, në prapasken, në investigim, në moderim. E që të dish më e djalë, me që do na lije dhe pa punë, në qoftë se deri dje punoja më shumë për shef, sot arsye kryesore pse unë punoj, Luiz, është për të mbajtur timin më, e cila është vetëm në mes të lushnjës. Me që të dishti më e djalë, kur unë futa në Big Brother, unë futa me zero lek dhe pas gjë në jetën time për të ndryshuar jetën. Dhe kur dole nga Big Brother, më besoni, nuk kam pasur lek të haja as bukë. Por këtë mund të pyesni njerëzit që më kanë qëndruar afër ato ditë. Por për Luizin sot 5000 euro nuk janë asgjë, përderisa thot hajde mirë me vrap në korr, sepse i ka dhe lek xhepi. Me që sot na quajtë edhe fans, Luiz, po unë të kam bështetur fort madje, shumë fort. Por çfarë tregove ti sot? Tregove që jemi mos me njoz, si që e ke treguar me shumë ish banor të tjerë të Big Brotherit, dhe po vazhdo me kërkon armiq imaginar dhe anti-heroj për të bërë hero, si që bërë dikur Big Brother. Por Big Brother e kam baruar me Luiz. Por zhgënjimi më i madh nuk është nga Luiz, në besoni. Zhgënjimi më i madh sot ka qenë nga Kiara Titon, të cilën e kam dashur, respektuar dhe trajtuar si motër, e kam këshilluar pas kamrave, e kam mbrojtur shumë herë, madje edhe kur Kiara nuk ka pasur të drejtë, dhe Kiara sot në vend që të shuante këtë sherrin imagjinar të Luizit, doli publikisht dhe i hodhi benzinë zjarrit. Kiara nuk reagoi për atë çfarë u thash, nëse do ishte kaq i indignuar, pra për moderimin e saj. Kiara nuk mbrojti moderimin, po bëri një postim, pasi e bëri dhe Luizi. Kiara mos harroje, dashur, se kur gjithë shqiptarët pothuajse kërkonin që ti të dilin nga Big Brotheri, sepse po i prishje lojën Luizit dhe të bullizonin online, të masakronin me komente, unë kam dalë dhe të kam mbrojtur publikisht.